Presidenti Amerikan Barack Obama tha se shtyrja e vendimit të tij ekzekutiv për imigracionin deri pas zgjedhjeve të nëntorit nuk është një lëvizje politike. Obama tha se kjo nuk ka të bëjë me mbajtjen e demokratëve në kontroll të Senatit Amerikan. Ai kërkon të sigurojë që çdo veprim që merr mbi imigracionin të bëhet si duhet dhe të jetë i qëndrueshëm. Duke folur sot për programin Med dhe Pres të rjetit NBC, presidenti tha se vonesa ishte pjesërisht për shkak se ndryshe nga çtuhet në opinionin publik, imigracioni nuk është një krizë. Ai tha se shumë më pak njerëz kapen në kufirin jugor sesa një dekadë më parë. Forcat qeveritare irakiane thonë se kanë pastruar shtetin islamik nga një zonë e gjerë përreth digës strategjike Haditha, ndihmuar nga sulmet ajrore amerikane. Gjihadistët janë përpjekur në mënyrë të përsëritur për të kapur digën në lumin e Eufratit, në krahinën perëndimore të Anbar. Sulmet ajrore të SBA ishin të para që kanë ndodhur jashtë Irakut verjor. Ndërkohë parlamenti i Irakut është planifikuar të mblidhet të hënën të votojë qeverinë e propozuar nga kryeministri i ngarkuar Haider al-Abadis. Kabineti nuk është shpallur, por Abadi pritet të përfshi përfaqësuesit e të gjitha fraksioneve fetare dhe etnike. Autoritetet në Nicaragua kanë thënë se një meteor ka goditur vendin e tyre. Sipas tyre, meteori ka qenë relativisht i vogël dhe duket se ka ardhur nga një asteroid që ka qenë duke kaluar pranë tokës. Meteori ka rënë në një zonë të pyllëzuar pranë aeroportit të ndërkombëtar të Managuas. Ai ka pasur një rreze prej 12 metrash dhe thellësi prej 5 metrash.